Dashi, nëse jeni në një lidhje, Mërkuri ka për t'ua bërë ditën të mrekullueshme sot. Në çdo moment do të përjetoni emocione dhe kënaqësi të forta. Nuk do të jetë çudi të filloni edhe ndonjë projekt të përbashkët. Beqarët do të kenë një jetë aktive dhe mund të njihen me disa persona me të cilët do të fillojnë menjëherë një lidhje. Në planin financiar duhet të tregoheni më realist që të mos gaboni. Demi, ditë shumë e bukur do të jetë kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. E nuk do të keni as debatin më të vogël me partnerin tuaj, pasi për gjithçka do të merreni vesh. Beqarët nuk do e kenë të lehtë të gjejnë princin e tyre të kaltër, por kjo nuk do të thotë që duhet të ndalen së kërkuari deri në fund. Financat duhet i mbani sa më shumë nën kujdes, sepse nëse gjendja pson tronditje, nuk do e rimerrni veten lehtësisht. Binjakët, ditë fantastike do të jetë kjo sotmja për të dashuruarit. Do kuptoheni dhe me sy mbyllur me partnerin dhe do të jeni gati të hidhni dhe hapa të mëdhenj. Për beqarët do të ketë disa takime, por pjesa më e madhe do të çojë vetëm në aventura kalimtare dhe asgjë serioze. Buxheti nuk do të jetë në gjendjen më të mirë. Do të kryeni shpenzime të pamenduara dhe kjo do të dobësoj gjendjen. Gaforia. Klima jore do të jetë shumë e ngrohtë për ata që janë në një lidhje. Gjërat mes jush dhe partnerit do të ecin mjaft mirë dhe nuk do të keni as pak mosmarrveshje. Beqarët do duan të bëjnë ndryshime të mëdha, por fati nuk do të jetë as pak në anën e tyre. Në planin financiar situata do të jetë shumë herë më e mirë nga sa i kishit menduar, kështu që kryeni pa frikë edhe disa shpenzime më tepër. Luani, gjërat nuk do të ecin mirë sot ndërmjet jush dhe atij që keni në krah. Her pas here mund të keni edhe mosmarrveshje dhe debate të ashpra. Beqarët do afrohen edhe më tepër me një person që e kanë njohur së fundmi dhe mund të hedhin edhe ndonjë hap më tej. Për financat nuk do të jetë ditë e favorshme, kështu që mirë është të mateni mirë përpara se të kryeni shpenzime. Virgjëresha, sot do të kujdeseni edhe për detajet më të vogla ju të dashuruarit dhe marrëdhënia me partnerin ka për të qenë më veçantë se kur më parë. Beqarët do të kenë dashuri me shikim të parë në momentet që më pak i presin. Buzëqeshja dhe harmonia do të mbizotrojnë në çdo moment. Në planin financiar mund të keni edhe disa vështirësi, por më e rëndësishmja është që në fund do ja dilni mban. Peshorja, Venusi do e ndryçojë jetën tuaj në çift gjatë kësaj dite. Do keni një marrëdhënie të shkëlqyer me partnerin dhe nuk do të mungojnë as momentet romantike. Për beqarët do të ketë gjithashtu ndryshime. Ju shihni sa të ndjeni ata që do të keni rreth e rrotull dhe më pas prisni për ato që do të ndodh. Buxheti nuk do të jetë as i keq dhe as i mirë. Tregohuni gjithmonë të matur me çdo gjë. Akrepi, sido që do vinë punët gjatë kësaj dite, ju do i qëndroni gjatë gjithë kohës besnike atij që keni në krah. Dita do të mbyllet me qetësi. Beqarët do të jenë shumë realistë dhe do të dinë si të organizojnë ditën. Për lidhje serioze do t'ju duhet ende të prisni pak kohë. Financat do të jenë goxha të mira, por kjo nuk do të thotë që ju të shpenzoni pafund apo të jepni hua pa reflektuar. Shigjetari, ditë e qetë do të jetë kjo sotmja për të dashuruarit. Në përgjithësi do të merreni vesh mirë me ato që keni në krah dhe nuk do të keni mosmarrveshje. Beqarët sado që do të mundohen nuk do të arrin dot të gjejnë personin e përshtatshëm, kështu që do mbeten ende të vetmuar. Në planin financiar do të ndihmojnë mjaft familjarët dhe gjendja do të mbetet e qëndrueshme. Bricjapi, pas gjithë përpjekjeve që keni bërë, më në fund keni krijuar një klim të ngrohtë në jetën tuaj në çift. Sot do të ndiheni të qetë dhe do dashuroheni si do ta ndjeni. Beqarët nuk do të jenë shumë këmbgulës dhe sërish kanë për të mbetur vetëm. Financat do të dini si të organizoni, kështu që gjendja do të mbetet ende e qëndrueshme. Mund të bëni edhe ndonjë investim. Ujori, ditë goxha e ndërlikuar do të jetë kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Nuk do merreni vesh për asgjë me partnerin dhe nuk do të bëni as lëshimin më të vogël. Beqarët më mirë të presin edhe pak kohë përpara se të hedhin hapa, sepse në të kundërt mund të zhgënjehen e mund të lëndohen. Në planin financiar do të keni probleme serioze nëse tregoheni impulsiv. Peshqit, sot do të jeni pamas, xheloz dhe posesiv ju të dashuruarit. Kjo nuk do i bëj as pak mirë lidhjes suaj. Përkundrazi, do ftoj edhe më tepër atë. Beqarët do të kenë disa takime, por asnjëri nuk do të jetë interesant sa për të filluar një lidhje. Buxheti do të jetë i qëndrueshëm, kështu që ju duhet të përfitoni për të bërë një riorganizim të situatës dhe për të marrë disa masa.